Prokuroria e Lezhës ka dhënë pretencë në lidhje me përplasjen me armë të ndodhur në muajin prill të vitit 2022 në fshatin Kallmet, ku përfshi edhe ish kreu njësisë administrative Besnik Simoni. Për këtë të fundit është kërkuar deklarimi fajtor dhe dënimi me 12 vite burg për veprën penale, vrasje me kërcënim të kufive të mbrojtjes së nevojshme, si dhe mbajtje pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyse dhe municionit. Ndërsa Altin Marku rrezikon dënimin me 28 vite burg për veprën penale vrasje me paramendim, si dhe mbajtje pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit. Konkluzionet u dhanë nga prokurori çështjes Francesc Ganaj dhe tashmë do të jenë trupa gjykuese e kryesuar nga gjyqtarja Aurel Arapi, i cili do të vendos për fatin e dy të akuzuarve, të cilët janë me masën e sigurisë arrest në shtëpi. Sipas dosjes hetimore, ka qenë Altin Marku i cili ka qelluar me armë zjarri plot 9 herë në drejtim të ish funksionarit të pushtetit vendor, Besnik Simoni, ndërsa ky i fundit i është përgjigjur me armë zjarri duke qelluar 19 herë. Nga të shtëna të dy personat mbetën të plagosur, por 42 vjeçari Besnik Simoni ka mohuar të ketë qelluar me armë zjarri ndaj bashkëfshatarit të tij, ndërsa dhe arma nuk është arritur të gjendet. Përplasja me armë zjarri ndodhi në mesditën e 1 prillit në rrugën që lidh fshatin Kallmet me superstradën Lezhë-Shkodër. Fillimisht policia raportoi se ishte plagosur në një atentat zyrtari i pushtetit vendor Besnik Simoni, por 4 orë më vonë blut gjetën të plagosur në një banesë në fshatin Kallmet të Lezhës, edhe autorin shtetasin Altin Marku. Pas veprimeve paraprake hetimore, policia doli në konkluzionin se të dy personat kanë qelluar në drejtim të njëri tjetrit dhe ata u vunë menjëherë në pranga.